Mi-a sot. Pa. Mă rândui. Aș dăm. Ție și-am. Të pak të për 2 vete gjusëm e ju shikoni këtu të grajdere në dorës. Dhe trajtoni të gjithë të sëmurë terminal. Gjasat e të fundë të jetës. Ja. Exact. Çfarë shërbime shofron Ryder? Ryder mbulon të smurët me kancer, fazën terminale të tyre, mbulim mjekësor, medikamentoz, infermieror, mbështetje sociale. Bëjmë një trajtim multidisiplinor për këta lloj pacientësh. Në moment që pacienti adresohet për te Ryderin, ndjekja në fazat e fundit kalon vetëm përmjet nesh. Ne ndjekim pjesën e mbetur të jetës. Ofrojmë, mundohemi t'ju ofrojmë pacientëve një cilësi të mirë jete për këtë periudhë që ata kanë. Të gjitha shërbimet mjekësore të cilat ata kanë nevojë. Për çdo simptomatik të tyre, mundohemi të menaxhojmë. Këta janë. Të juve, çfarë shërbime shofron? Shërbimet mjekësore. Shiko, një smurë terminal ka nevoja të shumta. Jo vetëm i smuri, po dhe familja. Dhe më dhënë është një vuajtje goxha e madhe që përjeton i smuri, përjeton familja. Në ratë parë, do t'i është një psikologi mirë. Që në moment që futën shpite këta të smur, e para gjë që atë kërkojnë është një mbështetje psikologjike. Janë të lodhur, janë të vuajtur, kanë kaluar peripecira, e di që i pret, dhe më dhënë, ti do t'i është pjestari familjes me ta, fillimisht. Duhet t'i ofrosh lidhje medikamentoze. Ata kanë dhimbje, ata kanë vuajtje nga të gjitha format. Kanë simptomatika më ndryshmet. Edhe do luftosh me të gjitha ato simptomatika. Vizitë mjekësore, vizitë infermierore, vizitë nga punësi social, të gjitha këto janë shërbime që ofrojnë nga Ryder. Ne jemi një shoqëtar humanitar, edhe çdo gjë këtu ofrohet falas. Mundohemi që t'i ndihmojmë sa më shumë. Fokus kryesor është diskutohet që janë familjet më në nevojë. Sepse ata e ndjenë edhe më shumë. Edhe fokusohemi shumë të këto familje. Por të gjithë kanë të njëjtin trajtim. Pavarësisht. Doktor, sa raste të reja trajtoni ju, nështë e keni çdo muaj, çdo vit? Ne bëjmë statistikë vjetore, pavarësisht, këtu vetëm për qarkun e Durrësit, statistikat janë nga 200 në 250 raste të reja për çdo vit. To janë plus minuse. Por ky është pak a shumë numri që ne ndjekim. I tyre pacientëve i bie diku te 15 raste çdo muaj. 15, 20 raste të reja flasim gjithmonë. Të diagnostikuar në stadin e fundit të jetës. Në fundit të jetës ne ndjekim vetëm të smurë terminal. Ndjekim edhe patologji të tjera. Pjesë që ka nevojë gangrenat, sepse edhe këto patologji kanë shumë dhimbje, por fokusi kryesor aktualisht janë smurë terminal, smurë me kancer. Ato ndjekim gjithë gjithë kohës. Këto janë statistikat, flasim vjetore, paka shumë. Doktor, juve jeni mjek i ri, të pak në 2 vjetë i gjysëm të Ryderi, a mund të më tregosh ndonjë rast nga ato që mbeten në mendje? Shiko, unë jam antari më i ri i ekipit Ryder, dhe më thëmë, pjesa tjetër kanë më shumë vite eksperiencë. Në këto 2 vite gjysë, ne mbajmë të gjithë pacientët që kalojnë për duar. Gjithë kanë individualitetin e tyre, gjithë kanë veçorinë e tyre. Kush ngelet në mendje, rastet e reja. Rastet e reja janë shumë vështira. Janë vështira për të trajtuar, janë vështira në komunikim, janë vështirësia pjesë e familjes. Më kujtohet kur kam filluar, kam patur një vajzë 22 vjeçë, e diagnostikuar me kancer në stomak dhe sapo ishte diplomuar, ishte fejuar, vajzë shumë e bukur, vajzë shumë e mirë, shumë e sjellshme, shumë pozitive, me dëshirë për jetë. Ka qenë shumë e vështirë. Do shkoje te familja, kishte një shoqanin jashtë, duhet të thotë qeshje me vajzën sepse kërkonte optimizëm. Dile prapë jashtë kishe prindrit që e dinin diagnozën, ajo vetë shpeson dhe shumë. Ka qenë, por mua mendoj që është një rast që nuk dhe harroj kur. Kemi vatur plotë raste, ndjekim plotë raste. Vajza nga momente diagnozës ka jetuar 2 muaj.
domethënë ka qenë një kancer shumë shumë agresiv, u diagnostikua këtu në Durrës, në spitalin Durrës, shkoi në Itali për rikonfirmim. Edhe Italia rikonfirmoi thjesht diagnozën e Durrësit. Ishte me një ulçër hemoragjike shumë të fuqishme, ajo gjithkohës që vilte, kishte vilte me gjak, edhe ishte shumë shumë e vështirë. Kishte dhimbje. Unë është një rast që na ka ngelur në mendje. Kam një fëmijë të vogël, 6 vjeç, rast i veçantë për mua. Nuk kam trajtuar asnjëherë mosha kaq të vogla. Pastaj, sepse aktualisht jemi duke trajtuar një fëmijë 5 vjeç. Është një fëmijë 6 vjeç që aktualisht është goxha qetë, është goxha mirë, është jashtë çdo parashikimi, po për ne ka ecur shumë shumë mirë. Ka ecur shumë shumë mirë. Shpresojmë të ecë mirë. Shpresojmë të ecë mirë. Nga Durrësi. Nga Durrësi. Para patëm një djalë, shiko, moshat që po them janë mosha të reja, po janë mosha që tek mosha të reja ngelet i çika impakti më i fortë. Kemi patur një djalë 28 vjeç që na ka ndruar jetë, ai la një fëmijë 3 vjeç. Edhe ai ishte një situatë shumë e vështirë sepse kishte luhati humori, kishte shpërthime, pastaj pranonte vetëm mjekun, nuk pranonte pjesëtarët e tjerë familjes, kishte shpresë, por kishte një tumor cerebral shumë agresiv dhe ne flasim vetëm të smur terminal, të smur me kancer, kështu që është e vështirë kjo që pjesë që ne bëjmë. Jeni një familje mjekë, është e re, besoj dhe bashkëshorta juaj mjeke. Që thotë jeni të dy mjekë? Shiko, është për dy mjekë është mirë, sepse ne kuptojmë njëri tjetrin, kuptojmë vështirësitë e njëri tjetrit, kuptojmë orarët e zgjatura të punës, kur nuk jemi në shtëpi. Aktualisht jemi pa fëmijë dhe e shohim si pa impenjim këtë punën e orarit, por në moment që do vjeti fëmija vështisohet për ne, sepse ne jemi me orarët zgjatura. Ne jemi në dispozicion të pacientit. Pacienti mund të ketë dhimbje edhe në mes natës. Detyrohemi të ngrihemi, por të paktën kuptojmë njëri tjetrin. Është goxha e vështirë këtu në Shqipëri. Çfarë apeli keni juve për të dhënë pacientëve me të cilët merreni, familjarëve të tyre? Çfarë të buron ty nga zemra? Shiko, apeli. Këta pacientë nuk e zgjedhin smundjen e tyre. As kush nuk do të diagnostikohet me këtë patologji. Këta pacientë duan ndihmë. Këta kanë nevojë për ne, kanë nevojë për ndihmë nga shteti. Jo vetëm mjekësore, jo vetëm asistent mjekësore, asistent psikologjike, asistent fetare, asistent monetare. Janë smundje që mund zgjasin, janë smundje të lotshme, janë smundje të kushtueshme, janë smundje që do të trokasësh në shumë dyer, janë kategori njerëzish, kategori familjesh që duan ndihmën maksimale. Çfarë apeli kam unë? Sa më shumë donacione për këto familje, sa më shumë ndihmë, sa më shumë sensibilizim, edhe nga opinioni publik. Dikush që kalon një smundje të tillë e di se ç'është përjetosh një smundje të tillë. Ne e shohim përdit, e shohim te fytyrat e familjarëve, shohim te fytyrat e pacientëve, është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Duhet të sensibilizohen njerëzit për këtë lloj kategori, për këto smurë. Ndihmat duhet të jenë më të mëdha. Faleminderit. Faleminderit juve.